Ktheu në Kosovë, edhe këtu bëhu midore, sa pishe, kur po des baba, nona, mo tani s'po jet kërkush. E, qysh dush, ma ti sene tua, po për hatër tem ishe kthy. Nga babë mirë. Edhe që se herë e kum bo njet me shku. Edhe besën po të hallë që të vetë tjetërën herë, kurrë mu nuk e shkeli atë vend. As nuk shkoj. Qysh të merr menja? Valla bre djali jem qyre çka? A ke ni që ju deku nikush që ka jetu këtu? A ke ni? Jo. Kena jetu edhe ma mirë se me shku qatje. Atje një me dhe pare, po. Ka herë s'pa bre veç pare, bre djali. Po janë shumë sene tjera. E me na ngu neve, sa jemi, na debile, kthehesh. Edhe nëse shkon, shkon në ndreq nej punë që po thua kon nej punë, nej dokumenta që po dyja nej, nej, edhe vjen. Unë e thash nënë edhe që se here nuk kam qare pa shkuar. Kur të kthehena mos, por ane nuk shkoj kur mo. Besën e keni. A pishe bre bir, qa i vynë parja Hasanit, i shkoj nona, qështu shkojmë edhe na. E, ma ti sene tua, ngo babën, kur pjekën kushtet, kur ta merr menja mu kthy kthehesh.